Në këtë kohë të shenjt dhe të veçantë të vitit liturgjik, ne katolikët kremtojmë një fest relativisht të re, një dhuratë e shekullit të 20 që na ngushëllon dhe na nxit për të njohur sundimin e Krishtit, Zotit ton, mbi të gjitha sferat e jetës sonë. E kremtja e Krishtit mbret ka një ngjarje të thellë historike lindur në kohën e pasigurisë dhe kaosit pas luftës së parë botërore. Papa Piu i 11 i përballur me një botë të tronditur nga pasojat e luftës dhe rritjen e diktatorëve të tillë si Mussolini, Hitleri dhe Stalini e kuptoi rëndësinë e një sundimi të drejtë dhe gjithë përfshirës të Krishtit. Në vitin 1925, gjatë një viti jubilar të kishës në 1600 vjetorin e koncilit të Nikes, Papa Piu i 11 u fokusua në mbretërinë e Krishtit dhe e theksoi këtë temë në përfesat e kishës. Me enciklikën Quas Primas, ai shtoi një festë të re në kalendarin liturgjik, festën e Zotit tonë Jezu Krishtit mbret, që do të shënohej çdo vit. Ndërsa shoqëria përballej me pasigurinë dhe tronditjet e kohës së tij, Piu i 11 u fokusua në detyrën tonë për të pranuar sundimin e Krishtit në çdo sferë të jetës sonë. Ai theksoi se për të sjellë paqe dhe drejtësi në shoqëri, duhet ta kujtojmë mbretërinë e Krishtit edhe në hartimin e ligjeve dhe në administrimin e drejtësisë. Në këtë kohë të vështirë, festa e Krishtit mbret na ofron një rikujtesë të rëndësishme. Nuk është vetëm një përkujtim i mbretërimit të tij mbi këtë botë, por gjithashtu një ftesë për ne t'ia kushtojmë veten tonë zemrës së shenjtë të Jezusit, duke e lidhur këtë akt me adhurimin ndaj zemrës së shenjtë dhe praninë e gjallë të Krishtit në Ungjill. Papa Piu i 11 e kishte parashikuar se pasiguria, armiqësit dhe egoizmi do të ishin sfidat e kohës, por ai shprehu shpresën se festa e Krishtit mbret do të ndihmojë në kthimin e shoqërisë te Zoti ynë i dashur. Papa Benedikti i 16 në festën e Krishtit mbret në vitin 2009 theksoi fuqinë e Jezu Krishtit mbret. Ai shpjegoi se kjo fuqi nuk është si fuqia e mbretërve apo njerëzve të mëdhenj të kësaj bote, por është fuqi hyjnore për të dhënë jetën e përjetshme, për të çliruar nga e keqja, për të mundur sundimin e vdekjes. Kjo fuqi është fuqi e dashurisë që mund të nxjerrë të mirën nga e keqja, që mund të zbutë zemrat e ngurta, të sjellë paqe në mes të konflikteve më të ashpra dhe të ndezë shpresën në errësirën më të dendur. Krishtit i kushtohet zgjedhja jon dhe kjo zgjedhje nuk garanton sukses si pas kritereve të botës, por siguron paqen dhe gëzimin që vetëm ai mund t'i ofrojë. Ky fakt tregohet në përshekuj nga përvoja shumë burrave dhe grave që në emër të Krishtit, në emër të së vërtetës dhe drejtësisë kanë qenë gjendje të kundërshtojnë rrëmujat e pushtetit toksor me maskat e tyre të ndryshme, deri në pikën që kanë vullosur besnikrinë e tyre me martirizim. Sot kremtimi i Krishtit mbret vazhdon të na afroj një shpërblim frymzues dhe një kujtes të rëndësishme për tjetuar si pas urdhrave të ti, duke sjell dritën e ti në një bot ende të tronditur nga shkatërimi dhe pasiguria. Le të kujtohemi gjithmonë se në nësundimin e Krishtit, ne gjejmë paqen dhe gëzimin që nuk mund ta gjejmë askund tjetër. Faleminderit dhe uroj një festë të bekuar të Krishtit mbret për ju të gjithë.